Presidentja e Republikës së Kosovës Atifet Jahjaga po merr pjesë në samitin e bërdos të presidenteve të rajonit të Ballkanit Perëndimor, që organizohet nga presidenti i Slovenisë Borut Pahor dhe presidenti i Kroacisë Ivo Josipovic. Në samitin e bërdos po merr pjesë edhe presidenti i Republikës së Francës François Hollande. Në samitin e bërdos po marrin pjesë edhe presidenti i Malit të Zi, presidenti i Shqipërisë, presidenti i Maqedonisë, presidenti i Serbisë dhe presidenti i Bosnjë-Hercegovinës. Presidentja Jahjaga ka mbajtur fjalën para të pranishmeve, sipas së cilës paqja solli jo vetëm rritje dhe zhvillim të paraparë në rajon, por solli edhe një periudhë të stabilitetit politik, liri televizjes dhe një mirëkuptim të thellë në mes njerëzve dhe kombeve. Është jetësore që ky bashkëpunimi i jeni të jetë gjithanshëm dhe gjithëpërfshirës. Asnjë lloj bashkëpunimi në region nuk do të jetë i kompletuar pa pjesëmarrjen e Kosovës. Asnjë nga politikat regjionale nuk do të mund të vihet në funksion pa përfshirjen e Kosovës dhe projekti i bashkimit evropian do të jetë i papërfunduar pa antarësimin e plotë të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ka theksuar presidentja e Kosovës Jahjaga.